Ja, nächste mehr Hunger. Smoker. Fiona, bravo, falinder Fiona. Qëta që gjuhë në Albone, a që shë patë e amen? O, që e nëtër. Nuki! O, Isu, vi ke bukra ime! Kjo më ka respektu gjithë. Këtë bësh, këtë bësh, këtë bësh! Rui se pëtë metë, vetë. Oj, nitë, oj, suvi, o se ma i me bukur nga Amerika, me reka të jo të ta pjeqaj këtë të një mishuare dushti. Pra da këtë bësh, Niki! Hop, hop, a këtë da mundësimi janë gjithë dore dikush mu e trastonë? O çan porimi. A ke la mundësi? Nuk i me tre nane muatën nga Amerika njësë për Kosovë. A, pa, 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 pa. Rurë e fundit e gjithë bashkë. Kretë pa. A, pa, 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 pa. Falnderit, oh Fiona, falnderit shumë. Çfarë A, dënime do të më bëj Fiona? Hajt kallza. Papa, Çfarë papa. dënime? Tri dënime e njëonë kam më bëj. A çfarë? Nuk Prej Fiona zemra. talinën në ti e ma furta. Ajo ka gjumë vënë dëpëcira. Me kone vërë gjumë fillim me dina. Si? Jo me gjumë vënë. Si? Se nuk A pe mërët me ta shumë vërë ti lojnë kërkosh. ja. Treni ku me treni? A? Treni ku me? Që da është një këne sheku e kësha kjo. Këtë ta lirë zhivën Jep. nga Amerika, ta bje zhivën në Gjermëni da vjenë. Se në Nuk qëti ajo besaj. ka. Nuk A? besaj. Nuk besaj. Na që kira qefa ta njerë që zbesun mi shti me besutaj. Që shto ko qefa rëtje i suka. 20 sekunda mos sill. E para. Po? A. Ai të çuje, Pietran? Pa dhe ma shpetuj se s'ploh A nuk mi je. shkru Fiona këtu nalt? A mi shkru Fiona, zemër? Jo, në ashtë asilë dhe unë 20 sekunda. Po, Fiona zemër këtu? E treta? E tjetra që atë shvare? Fiona zemër. Po, sa e që bane Fiona zemër? Ja, si na 20 sekunda. 20 herë, jo 20 sekunda. 20 sekunda, the. A thasha? Oh. O. I'm sorry. Shë lujen, edhe di sa i bjen. A, çfarë? Vetë, A, kë qurma, vigil, da zdi të më qa... vesh në lojtën. A, o, s'po dë... Jo, baje me... Hajde se bojna... A, ma shpejt burim. Nojtë. Kë, a, kë, Po, a. shkoj, o bo! Jo, edhe 10 sekunda, kë, mire, a, unë e fajtor jam qëtash. Pa! Po, voj, vetë të 20 sekunda! Mire ki, vetë, a. Se po rranë o ti aranë, 4.59, 4.30! Ma vune e kënishë. A, qëtash ke me shku Fiona zemër këto? Qëtash? Edhe ti ki me shkru i sufi, që shkoja me spjadive, që ma kalëzën kjo, fë i sufi e paska. Qëto ki me shkru ti? A Quna ke Fiona pas të zemër ti lojta? me shtu, shkru. Hajde njerës. I sufi ki me shkru. Edhe flamurin Amerikës ka me qëti me vizatë. Hajde Kalëzën. Këtë pas njerës të mi, soqët të mija, gjigëndët të mija. Ku i kam njerësit të mi? Nuki, ta ho zemrën ta ho, këtë që kjo kapitalizë zhivën. Që kjo zemra jeme, që kjo, që po më dërkën putë kjo mu të remë, ja ho zemrën nga Amerika, ja. Këtë bas njës me lojka, që alejnë që pa. Lule, aman zaman njës, Po po sh shkëtë. po shkruan Fiona apo she Ondra me si çelëna? Që dasë të kalë zanë thuj, kur të hinë Amerika, ke po luft, kur të Fiona thuj edhe po ku thet jetë di halo pak e kësaj shte. dash. Katë lule, prit Katë Laura, prit një lule, qatë hajde njës. mi. Lule, lule, lule. A po she Ondra me si çelën E kë? lira qërë që, a, merë dhe këmutra tjetër e lira, a, pa. Këtë Elira. pas njës, edhe i lule, Jeton, edhe i lule, faleminderit. ja, unë shazem, që kjo është. Qërë kur të hinë Amerika, thuj,
Kur t'hin e lira, apa, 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 ves me femna që t'i këm. Këtu me dosht, ta lidhin zhivën ta lidhë. Këtë bashkë një këzdërsh, zemra të minja. I sufi do këtas, e lira do këtas, apa, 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 apa. Vanessa Fandere, Elisa Fandere. Apa, apa, lira, apa, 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 apa. E lira gjigandja i me bukur. S'ke marë burore ti gjigand, ke pune me shoqet e mija, orë. Nika, pa, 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 pa. Hej, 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 kela dhe bako. Jona, Fandere. Mas më tërsoni, lira, dhe. Jona. Edhe nuk, mas më tërsoni. Kela dhe bako, i kështu, shmryqone. Bravo, Fiona. Shmryqone. Bravo, Fiona. Bravo. A, pa, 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 dy pa me qëto dy ata lidhë zhivën. Hajde njës, kejtire box, kejtire box. A kejtire box. Pundin 30 sekunda gjunë e boxe. Oja njët, a e kësajtë së më duke t'i ki boxe. Bravo, bravo. Oj, sëf, ti nuk dërzuësh. Moj e menë në shuqem. Ty nuk që, Amerika nuk dërzuët. Kur të hinë luftës, hinë dhe i vëdë dhe fitan. Nga jetë i qiqë mjetë. E am në kam e shku. E am në kam e shku. Hade, krejt bashkë njës. Krejt bashkë njës. Bravo, një mani betikosh, një mani betikosh. Një mani se më në minimu. Jena një qële të dhe të vetë. E lira, ta ozeme, krejt bashkë më bëjë morëm ljuje. Ftyres, krejt ftyres, njës. Që jeni kësajtë, krejt ftyres. Hade njës, tymë një lojkën. O, Fiona, zemë, kam e shkru. O, nuk e shkru Isufi dhe lira, nuk u mlojnë të dyja me doshtë. O, me do shtu valoj në kumblon. O, a kjena box, bra, ka di kush box. O, Fiona, më falender, Fiona, edhe me hup në oshtash. Hajde, bre, hajde, bre, hajde. Hajde, njës. 40 sekundat fundet gjuje e box. Fiona, o, me këtu ka buca, o, me. O, një kërra varave, adi qa krym punë, njës. Adi qa krym punë, një kërra rave, a, pa, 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 pa. Hade për dikosh, hade për dikosh ako, se veç me qika ako me mujtë. Se djemë mu kanë zdukë sonë, të jam fletë. Hade për shuët që të mi ja fundi. A skela boks bre lira, a skela. Ndokë t'i bat e vitutit të boksa. O, kushko boks gjuni, bë një zira 200 vetë. Ako në e djononës, e lira! Qërë njëzë, e di unë që më në me fitulli, po bë në bashkë. Bokse, bokse, bokse. Nuk, një maj alirës edhe ti më bëju dyja si rrima kur bëhët bashkë e fitulli aluaj. Këtë bashkë. Qërë e këna afru dhe ku anë qërë jasoj bukësi, një raj e kallë me gjithë bukësi. Këtë bashkë për njërë, nuk dërzumë, si si ako bukësi. Hajde njërë. E lirë. Njëse, kompit, aaj. Fiona, emre, Fiona, kemi shku? Naaar. Bro! Falemderit, Fiona. Falemderit. Yes, falemderit. O, Fiona, zemër, kemi shku. Bravo, Fiona. Krejt, Fiona, zemër. Vanessa, falemderit. Edmond, SL, jeton, falemderit. Krejt, me. Fiona, bravo. Pa, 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 pa. Lira, falim dhejtë shumë, bre. Shumë falim dhejtë, apetë. Fiona Zemër, me i, Fiona.